Një sondazh mbarëkombëtar në Kosovë nga Qendra për Perceptime në Hulumtime të Institutit Republikës Ndërkombëtare tregon se Serbia shihet si kërcënim më i madh për Kosovën dhe është përgjegjëse për tensionet e fundit, derisa normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë, sipas 44% të anketuarve pritet të ndodhë 5 vjetët e ardhshme. 85% të anketuarve kanë deklaruar se Serbia është kërcënimi më i madh për vendin, i pasuar nga Rusia me 84%, Kina 47%, Malizi 22%, ShBA 14%, Shqipëria 13% dhe Turqia 10%. Të pyetur se kur mendojnë që Kosova do të normalizojë marrëdhëniet me Serbinë, 44% e qytetarëve të anketuar janë shprehur se 1 deri në 5 vjet, brenda 1 viti 11%, në 6 deri në 10 vjet 14%, në 11 deri në 15 vjet 5%, në më shumë se 15 vjet 6%, kur 11%, derisa në 9% e qytetarëve kanë refuzuar të përgjigjen. Dërsa se është Kosova më afër për më larg normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, se sa ka qenë 2 vjet më parë, 33% e qytetarëve kanë deklaruar se është më afër, 30% kanë thënë se nuk ka pasur asnjë ndryshim, 25% kanë thënë se sa më larg, derisa 8% kanë refuzuar të përgjigjen.